ne rritemi duke na bërë të besojmë që duhet ta gjejmë gjysmën tjetër që t'jemi të plot. Pra, duhet gjatë gjithë jetës sonë si të rritur që ta gjejmë një person tjetër në mënyrë që t'jemi të lumtur përgjithmonë. Po çka nëse përgjithmonë nuk është bashkë përgjithmonë? Edhe çka nëse unë dua të besoj që gjysma tjetër jam unë? E çka nëse? Me shumë çka nëse po e nisim këtë videocast me terapistën e çifteve zonin Lirie Lokaj. Lirie, shumë faleminderit që ke ardhur. Faleminderit për ftesën, Donika. Studio shumë e bukur për ndryshe, se ma heret më thanë që se komplimentova. Që e komplimentun. Shumë e thjesht, bele zichme. Lirie, ka një kod gjatë që unë e bisedoj me tavolina me smeqve, qka nëse për një me onë jam gjysma tjetër, edhe natyresht nuk po thamë që du me jetu jetën e vetmume, po nëse gjej një person tjetër të plot, a jam unë gjysma e vetës tema, po me pa tjetër do të me nga dhe me gjetë një person tjetër. Kjo filozofia e gjysmës tjetër, do më thonë a priori është shumë e cungume, edhe e bisedume dhe maherët, është diçka mitologjike, do më thonë, po që ma ndemi siguri është inkuadru në shoqërinë tonë, mendësinë tonë, edhe në shta diri diko dhe në pavedien tonë. Po në esens, paramendoj që ka nënkuptan nëse na presim që një person tjetër me na botë plotë. Qëfar presioni madh do të binte mbi personin tjetër, njëjtë edhe nëse dikush e kërkon një gjatë të tjilë prej neve. Do me thonë, nuk është e mundshme në praktik me ndodhë diçka e tjilë, sepse në një kozgjatja, edhe nëse na ndihemi në naj moment që kemi gjithë shpirtin binjak, se ndjenja të tjila egzistojnë, qasi loj realizime që, okej, kjo është personi duhur, kozgjatja e qasaj ndjenje nuk mundet me mbjetu nëse nuk kultivohet. Faza honeymoon nuk është që zgjatë shumë. Nuk zgjatë shumë, në përgjithsi. Do më thonë kemi raste për jashtime gjithmonë, por në përgjithsi lidhja evolon, nuk mundet me mbetë e njëjtë. Tendenca jo në gjithmonë që në fillim të një lidhje, me të reguanën tonë më të mirë, karakteristika tona më të mira, vetën tonë ideale, vetën tonë perfekte. Mas një kohë na thjesht smundemi që atë rol me mirë mbajt gjithmonë, edhe filloj me të regu edhe anën tonë që nuk është aq e mirë. Edhe mandej aty fillon procesi ku duhet mu adaptu njani me tjetërin. E tash, paramendojnë nëse na presim, se paka shumë ideologjia është që nëse gjenë shpirtin binjak, gjithë shka ka me qenë regull për ta shëtutje. E këtu është gabimi, sepse nuk ka me qenë gjithë shka në regull, sepse jeta gjithmonë ka me cfidu në format të ndryshme. Sa kesh të bahu në më temë për këtë temë, cila më ka interesu që një kodë gjatë, po është që në fakt është pjesë e mitologjisë greke. Në atë kohë kam besu që Zeusi, zoti i bubullimës, për shkak xhelozisë i kanë dhënë njerëz në dy pjesë edhe te tër jetën tonë. Sa je gjallë, ke me kërku gjysmën tjetër. Edhe kur e takon personin që është gjysma jote tjetër, ti nuk e nevoj as me fol. Se në fakt ai person ty të kupton edhe pa fol. Në vitin 2022 ku jetojmë na, në fakt baza një lidhje të shëndosh është pikrisht komunikimi. Pikrisht. Është bërë një film që ka provu këtë mitologji me këtë në shkencë, me një film fantashkencë, kësha që ujtë, ku përmes një kodi genetik, disa analizave genetike, mërin mu gjetë, dëmë thonë, shpirti binjak për se cilin. Filmi bazuot një ideologjin që na kemi shpirtin binjak. Por që ka ndodhë, mandej? Njerëzit aplikojnë për me marë qatë informat, e gjenë shpirtin binjak, po pjesa ma madhe ty në tashme kanë fillu jetën me dikën tjetër, kanë fëmi, kanë kryu familje me dikën tjetër. Do me thonë, ta paramendojmë nëse këshen kjo e vërtet, nëse na përnime e kemi shpirtin binjak, po se ta kujmë kohën e duhur. Qka kishë ndodhë, qëfar ka osi kishë ndodhë mandej në shëshirë? Më bëjë gore, qka nëse kam shpirtin të mbinjak në Kenia, për shambull, po nuk e kom taku, edhe nuk mojme e taku, ndështë në periudën kur më nevojitet, ose për që ata për arrojmë ka njerë një prej faktorve kryesor që është faktori geografik. Ti e tënë në një vend dhe rjedhi mesh ke mu dashuru me persona cilë ti takon në atë vend, se ju bashkujnë rëthonat. Po, dëmë thotë si përfundim, Donika, shpirti binjak kultivohet. Që kjo është filozofia ma e re në kuptimin e bazume edhe në shkencë, në studime sociale. Do më thonë, shpirti binjak kultivohet, një lidhje e cila ishë parafru me atë idealizimin e lidhjes me shpirtin binjak, që nën kuptohet me qenë pas një vështirësi, që me qenë e bukur në maksimum. Një lidhje e tilë mundet mu kultivu, por nuk i vjen si e gashme në asë një formë, në asë një moment.
një pyetje që unë kisha dashur shumë ta bëj është, a mund është me e gjetë shpirtin të mbinjak gjysmën tjetër, personin me cilin dëshiron me kriju familje ose me u martu, pa e njofë mirë vetën. Sepse na këtë farë dëshirën për me gjetë një person tjetër e kemi prikur dim për vetën, dhe të tërkonje të kërku për që ato ndjenja që t'jep dashnia, në fakt harrojmë që ta njojmë vetën në rend të parë. Fillimisht po pajtohemi që s'ka shpirt binjak, apo kjo është e qartë. Pi referohemi si partneri i parafërt ideal, do më thonë. E tash kjo është kogja ma e komplikume, do më thonë. Dinamika e zgjedhjes së çiftit, njëni për shpjegimeve ma të qëndrushme, kisha thonë, lidhet kogja shumë me sistemin që shna e mirit. Mendohet që na kërkojmë tek partneri një kujdes, i cili është familjar për neve. Jo i cili është më i mirë ose më i shëndeshmi, po i cili është familjar, i cili është për neve i njoftun, një kujdes ose një qasje ndaj neve, të cilën na e kemi internalizu në fazat e para të jetës. Për me përkthy në praktik, kjo i bjen që mënyra qysh neve na kanë bërë mundi prindrit, qysh prindrit janë kujdes për neve, qoftë edhe nëse ata kanë bërë më të mirën e mundshme, po tek na nuk ka arritë qaj informat që unë jam i kujdesur, i rëndësishëm, i dashur. Gjasat jonë që na kemi me kërku një kujdes të njëjtë nga partneri. Edhe nësë është disfunksional, edhe nësë është abuzus. Dinë sa shumë ka, është, si me thonë, patirën e njoftën, shumë shpesh që një pjesë e vajzave për shembull ju pëlqejnë djemtë të cilët kanë sjellje më të papërshtatshme. Edhe kjo ju gjithmonë është shkak pasuaj që ka e qartë, që shpo e thëmë. Po nëse e studiojmë pak ma shumë, gjasat që janë që dikush në fëmiri e ka bo mundi që ashtu. Edhe qajo sjellje ndaj saj, për ta është e njoftën, është familjare edhe është e pranushme, e cila nuk do me thonë që është funksionale edhe shëndetshme, po thjesht që ato e nje, dhe që ato e ka shumë lehtë me pranu, edhe shkon në kërkim të qasaj lloj sjellje. E nëse kjo vajza apo djali, se s'du që do me bo, po, e vetëm me, për vajza, me shumë vend, po. Kalon ko me vetën, e fillon me njo vetën, edhe e kupton, do shta edhe për mes terapive, e kupton që qajo sjellje, cili e kam bërë në fëmiri, prindrit, nuk është të shëndetshme, a mund të mësot të dashurohet me dikët që është i shëndetshëm dhe sillet mirë me të. Po, ta është dëmëson këto paternet, sa do që jënë përbrendësume, dhe njën pjesë e ndërtimi tonë, nuk jënë të pandryshushme. Nuk është që e lejtë mi identifiku, por nëse punoj me vetën, miremi me vetën, japim prioritet studimit të qasaj, është sikur me zbulu një farë misterit të vetja ju të, një informat ko gjerë nësishme. Nëse më rinë me marë një përgjigje, që është hapi parë, mandej, ti e kupton motivin tënë, e kupton që ka po e nëzit, që ka po qëndronë në brapa qasaj. Edhe, mandej, është diçka që mundet më ndryshu. Na jemi fleksibil, nuk jemi qa që të premë. Dhe më thonë, mendohet që këto shtyllat kryesore të personalitetit krijohen në moshën 18 deri 25 e marrin formën finale, mandej pak a shumë na vazhdojmë me qato shtylla, mirë po e kemi një farë fleksibiliteti na, që mundemi me ndryshu sjellje, me perfekcionu vetën. Po, kjo duhet me ndodhë duke punu pak me vetën, duke u marë pak me pjesën tonë të brendshme. Këto kësha dash mundoha lirije në kontekstin tonë. Unë jam 30 vjeqe dhe për herë të parë kom jetu vetëm kër i kom pas 28 vjetë. Jam rritë me një familje mesatare, me kushte mesatare financiare, kom banu me prind, me dhoma në një dhoma me motrat e mija, më pas kom arë në Prishtinë pikresh me motrat e mija, dhe për herë të parë kom qenë vetëm, kur jam largu nga Kosova për një periudhë. Qysh më nëshme një vetën, tu më të qenë asë njerë vetëm. Po, ndështë aspekti fizik e lunë një rol, ndë njëherë të qëndruarit vetëm mundet me qenë një moment shumë i përshtatshëm për mu fokusu vetëm të vetja, sepse marrëdhëniet njërzore aqë sa e në të rëndësishme edhe të pazavendësueshme të njëjtën kohën edhe konsumuese, do me thonë. Njerëzit për rreth neve na marrin energji, po pa ta smundemi edhe nuk duhet as më pa ose opsion. Kështu që ajo mundet me qenë në kuptimin fizik një moment që reflekton për vetën. Po nëse nuk ekziston një mundësi e tillë, një proces i tillë mundet më kalu edhe me një formë të modifikume. Për shembull, çdo ditë ka një orë dy, i kalon vetëm, provon me bojëcje të gjata veç vetëm, provon me marë këshillim ose terapi nëse e ke të qeshme e kështu me radhë. Po, edhe kushtet fizike sigurisht që e afektojnë këtë proces.
a kemi frikë ne nga të qëndruarit vetëm, në sensin që paragjikohen shumë personat cilët janë vetëm, paragjikohen personat cilët janë single, nëse mundesh me bëhë kështu një analizë, e di që nuk je sociologe, po në tërsish, shoqëria jona ka frikë me qëndru vetëm edhe me vetën tonë, me mendimet tona, që ka na ndjejmë edhe mi përbrendësu gjithë ato, do është edhe mendimet jo të shëndetshme që i kena. Kështu është frike përgjithshme vetëmia, edhe shkon sigurisht për te kontekstit kosovar. Në përgjithësi njerëzit nuk e duajnë vetmin, sepse na në mënyrë evolutive nuk kemi të prirur për me qenë vetëm. Do me thonë, jemi qenje sociale, neve na vynë njerëzit, edhe na knarësin matë madhe dhe lumëturim matë madhe në jetë, e mërim për mes mardhënjive të shëndeshme njerëzorë, ju për mes karierës, ju për mes pareve, ju për mes të arriturave të magjishme në një fushan në një tjetër, edhe ato kontribuojnë sigurisht në masë shumë shumë të madhe, po si për fundim, del që njerëzit masë shumë ti raportojnë që janë të lumëtur edhe të knaqur, kur i kanë të paktën 4-5 marrëdhënie të shëndetshme njerëzore. Kështu që na nuk mundemi mos mi u friksu vetmi, sepse vetmia nuk është gjendje natyrale jona, është gjendje sforcume. Tash nëse po mund të jesh e lumtur edhe vetëm nëse ka lënë një ditë vetëm me veten. Absolutisht, absolutisht. Dallon të jesh vetëm atë jesh i vetmuar. Pikërisht, ky është dallimi. Do të thonë të qenurit vet nëse është zgjedhje jona. Po. Nëse ne po dëshirojmë që në qatë rrethana, ajo mundet me qenë një moment fantastik, që na mi kryu disa rituale tona, disa shprehi tona, me ndjek agendën ton pas një ndërhyrje, ajo është diçka e bukur. Nëse është zgjedhja jonë. Po, është e mundshme me ndjek agendën ton dhe pa ndërhyrje tjera. Pe tham një gjithë që më ka ndodhë mu personalisht, një shoqe ime ruse, kalonim shumë mirë me njëna tjetrën edhe e kompyt, a vjen dalim edhe sikur dje, dalim e pi një kafe dhe ecim park. Më tha, jo, të nesër më pyti ajo dhe unë për një me kësha me ba diçka, i thash, jo, nuk mundem, sepse ka me ba këta, tha, Donika, nuk i nevoj me mu justifiku. Sigurisht. Edhe atë fillova me mendu, në fakt, nuk kam nevoj me ju justifiku, po njëra që shë jam rrit, ndoshta dhe mësimet cilat i kom marë dhe njëra që kom jetu është që thonë me ju justifiku tjetërit, për diçka që nuk mundesh me bë për të. Kështu që sa mundna me zhvendru vetëm edhe me ndjek agjendën tonë pa ndikime të tjera. Ama ti e ke marr një mësim prej kolegës apo e ke bën një reflektim nga kolegja ruse? E, jo gjithmonë. Nuk e praktikoj gjithmonë, po e kuptoj kur e baj. Po, një çfarë. Po besoja më varet njëri për vetën çfarë rregullash vendos për vetës. Është shumë interesant një çështje. Gjasat jënë maksimale, që të tjerët kanë me na respektu neve, ashtë sona e respektuim vetëm. Po, gjithmonë. Edhe, veç i kisha aftu njerëzit me mendu qëta, me pa qëta, në rritin ku jeton, ku punon. To njerëzit na qasën neve, me qatë respekt të cili na reflektuim për vetën tonë. Gjasat jënë maksimale që kjo ka me ndodhë. Nëse na vendosim kufi edhe limitet që mas orës 10, mos më shkruni, mos më thirrni shoqeve, kush do qoftë, sepse unë asnjëherë nuk lajmërohem, gjasat janë maksimale që çfarë nuk ka mendoll, ose nëse e diela është gjithmonë pushim për mua, të tjerët kanë më mësu. Njerëzit i përshtaten asaj që ti e vendos si limit, si kufi ose si parem. E gjithmonë ka të bëj me veten tonë fund të ditës. Do të thonë na qysh jemi rahat me veten. Të duhet jo këtë prapë kësaj gjetjes së partnerit. S'po do më referu si gjysma tjetër, as i shpirti i mbinjak, po nëse një person rritet me këtë ide që do të më gjetë një shpirt binjak, atëherë sa është kjo diçka e brendshme e ti që ta gjej shpirtin binjak edhe të bëj kompromise, edhe nëse hyn lidhje me atë person, bëj kompromise cilët edhe dëmtojnë individin, e ndëmtojnë vetën e vetë, për hir të qëndruarit me dikë që dikur e ka ndosht, ose për hir të frikës që kam për prej vetmisë. Kjo ndodh, po, kjo ndodh shumë shpesh. Në fakt, një pjesë e madhe pse lidhjet jo funksionale nuk përfundojnë, është sepse njëna palë i friksohet shumë të qenurit vetëm, i friksohet shumë vetmisë që mundet me pasu qatë ndarje. Mirë po, kjo është një çështje e cila duhet më u punu, në fakt. Sepse të qenurit vetëm, single në këtë rast, në qitë kuptim po e thojmë, mundet me qenë një fazë
shumë e mirë nëse e sheh prej një kondi tjetër. Mundet me qenë një fazë kur jeta jote, aktivitetet e tua organizohen shumë për rreth teje, ato që e tha më herët. Do të thonë, mundet mu pa si një moment për rritje, për rritën tënde personale. Mirë po, shumica njerëzve kanë të vështirë me pasit të tjilë, sepse nëse na braktisemi, nëse ndihemi të refuzuar në aspektin romantik, do shta dhe social, po si do mos në aspektin romantik, trun jo ne përjeton njëjtë si kur me pas dhimbje konstante fizike. Do më thonë, nëse neve dikush në lënë... Ka fakte shkencore. Do më thonë, ndodhi njëjti proces në trurin tonë. Si kur me pas... Kur në atyhet zemra, pak a shumë që jo. Kur ndihemi të refuzuar, kur dikush në lënë ose diçka e tillë. Do më thonë, trun je përjeton, ndodhi njëjti proces fiziologjik, sikur se kur kemi dhimbje të mëdhaja fizike, jo të vogla, dhimbje të mëdhaja konstante. Tash paramendojnë njerëzit mundën me paramendu çka i pret nëse ndodh një ndarje e tillë, edhe për më shmang çasoj dhimbjes, kanë një herë të qenurit, të qëndruarit në një lidhje është kura me një farë mënyrë, është një kure përkohshme për më shmang çasoj dhimbjes edhe frikës të qenurit vet. Mirë po kjo është diçka që duhet me punu individi, nëse njerëz e gjejnë veten në çasi rrethana kur është çaq e vështirë me dal pe një lidhje e cila është çaq jo funksionale. Është shumë e rëndësishme marr kohën pak me veten, me shiku çka pe mban peng çaq shumë. Edhe me gjithë qatë përgjigje, edhe ma ndej, po besoj edhe veprimi radhe, s'ka me qenë ma e qartë. Qka mundet me ba një person i cili është vetëm, ne kemi pas intervjisës me juve, kemi edhe një intervjis me zonin Arba Gramo, ajo është një grua cila është divorcu pas shumë viteve që ka jetu me bashkëshortin, edhe ajo flet haptas kështu për rigjetin e vetës pasi që është ndo, po qysh me rigjet vetën një personi cili është ndo pas një periudhe shumë gjatë. Do të thotë, po thu që okej, do të me qëndru vetëm, po qka nëse qaj qëndrimi vetëm i sjell vetëm lotë dhe piklohet, edhe ndoshta edhe ka personat cilët edhe kalojnë në çrregullime të tjera. Po, edhe është e mundshme realisht. Po tash kjo është një keq përshtatje në mes situatën e re. Sepse në fakt nëse shofim në mënyrë objektive, pavarësisht se shumë e dëmshme ndarja, ajo e ka si dhimbje e ka një fund. Duhet me pas një fund, sepse edhe dhimbja në këtë rast e konsumohet, hargjohet, edhe organizmi më ndaj krijon një farë imuniteti, organizmi më psikologjik. Imunitet nga ndarja. Po. Edhe ajo është procesi duhet në mënyrën më të zakonshme është progresive, do të thonë, ndodh shërimi në mënyrë progresive, që mundet me pasko pasko e do kthime ashtu mbrapa, një hap, dy mandej vazhdon prapë përpara. Problemi është, mendoj te koncepti, na duhet me qenë, okej, mos me qenë një lidhje. Po. Sepse, na jemi të plot, sepse na lindim vetëm, rritemi me rrethonat e tona, edhe jemi të mjaftushëm në kuptimin për me qenë rahat me veten. Mirë po, edhe një vërtet tjetër paralel me këto, është që nuk jemi të vetë mjaftushëm për gjithmonë, jo, absolutisht. Kjo, do më thonë, synimi jonë, përveç njerëzve që e zgjedhin me që e kanë mendu edhe zgjedhin jetën me qenë single, synimi jonë në përgjithësi është edhe në aspektin evolutiv. Na kërkojmë të qiftëzohemi. Kërkojmë të jemi nga dy bashkë. Me në qëfar dëlloj orientimi seksual që ke. Ose ka edhe lidhje... Ose të formateve të ndryshme. Sigurisht të formateve të ndryshme. Por në përgjithësi na jemi në kërkem, do me thonë. Po të qenurit vetëm, nuk duhet me nënkuptu që qajo fazë është edhimshme. Mund përjetuat si e tilë. Po nëse shofim pak më objektivisht, nuk ish dasht me pas qatë loj në gjyrimi. Sepse në një është diqka përkoshme, edhe në ndy, edhe nëse nuk është e përkoshme, është okej me qenë vetë. Po, ndoshta për me pranu të qenit vetëm, ndosht me pranu në diqka që është kryesore, që ndoshta kur s'ke me gjej dika tjetër. Edhe ndosht me qenë në poqe me këta. Pikrisht, shumë mirë e the, edhe në fakt të që këmë ndim do isha me dalë. Të më thonë, nëse na mërim me bo një loj marveshje, që okej, unë e vetë, me rrethanat e mija, me karjerën time, me punën, me qka do që kam, mjaftoj, jom okej me qenë bëgjë vetë. Jom, dëmë thonë, mirëqenja jam, është e plot, edhe në këtë format.
Atëherë na e kemi zgjedhur gjysmën e problemit. Mirë po nëse dikush tjetër mund tjetër tonë. Kemi gjetur gjysmën edhe jemi bënë të plot. Mirë po në përgjithësi, domethënë nuk se e bisedum edhe para misionit, nuk është idea me promovu të qenurit single, sepse ose të gjeturit ose të gjeturit të një partneri në mënyrë të domosdoshme, se domethënë na jemi çështë tham, na jemi qenie sociale, neve na bëjnë njerëzit. Okej, okay? Nuk na duhet kurrë tjetër më shumë se sa njerëzit në fakt. Raportet ndër njerëzore. Sa raportet e shëndetshme njerëzore. Mirë po, do me thonë synimi tjetë që na me vetën tonë të jemi rahat. E di që po e thomë shumë thjeshtë, kjo është pak ma e komplikume për mu implementu me mri deri të qaj qëllim, po do me thonë synimi duhet tjetë që na jemi fillimisht rahat me vetën tonë. Nëse na futemi në një lidhje, duke qenë të shëndetshëm në aspektin psikologjik, duke i pas të analizuara, le themi kështu, pasigurit tona, edhe nësë jo në existente, është okej, okay, po mjafton që ti mi njoftë edhe me ditë që janë aty. Të më thonë gjasë atë jonë që na kemi me qenë partner shumë i mirë, edhe për palen tjetër. Nëse na shkoj me një bagaj, se krej shkoj me bagaj, sigurisht. Po, nëse bagaj gjynë është më i shëndetshëm, gjasë atë jonë që kanë me kontribu gjithsesi që mu kriju një dinamik më pozitive në lidhje. Për këtë, së mendoj që kemi pak e kuptime për dashnin për atët që falem në fillim të bisedës që shpirti ynë binjak, ndonë se u pajtum që nuk eksiston, por shpirti ynë gjysma tjetër na kupton e pa fol. Sa kanë diku filmat, librat, prolla që na imsojnë prej fëminis, të atë princi i kaltër të takon bukuroshën e fjetër dhe jetojnë të lumtë për gjithmonë. Ose një film romantik, ose një libër romantik, sa ndikon kjo në nënvedijen tonë që na ta perceptojmë dashnin në atë formë. Në fakt, ndikon edhe një studim e pash, ku thëjke që ndikon mbi 30% Amerikanëve. Besojnë, realisht besojnë që ekziston një qenie perfekte për neve në gjysmën tjetër. Që kjo shpjegimi vetëm është që do të thonë është ndikimi i librave, i prollave të vjetra, i filmave që ende krijohen që e përcjellin këtë lloj mesazhi, që është krejt në rregull, do të thonë, filmat atë punë kanë me kriju diçka e cila shikohet. Mirë po, sa ndikon kjo, unë po besoj që të një pjesë e madhe e ka jap një farë predispozite. Do më thonë, njerëzit janë e kërkojnë që ato. Nëse nuk e emërojnë si shpirti binjak, jo në kërkim të një qenje e cila është sa ma perfekte për ta. Po e vërteta është që na mundemi me pas shumë a shumë se sa një person që është gati perfekt për neve. Që është diçka ma e mirë, po besoj, apo se sa mitologjia e shpirtit binjak. Po do me thonë, na mundemi më përshtat me shumë njerës, sepse personaliteti jonë, ne kemi disa shtylla, kemi disa aspekte, që të pak të në njërën për i tyre jënë gjasat shumë u përputh me dikënd. Do me thonë, nëse na bynë gjithë qysh me besu konceptin e shpirtit binjak, jo i bjen që na kemi shumë e shumë se sa një shpirt binjak, ose gjysëm binjak, ose diçka e tillë, po përshtatshmëria jonë është spektër, është shumë ai gjan, edhe nëse e shohim edhe me përqindje që ka dhe aplikacione që kanë provu me kuantifiku këtë që s'po di gjithmonë a janë shkencora apo absolutisht në mënyrën që funksionon. Mirë po na kemi përshtatshmëri me shumë njerëz se sa një ose vetëm një lloj tipit. Pa moj me i qëmësu këto mësime që kemi marë fëmiri ose deri këtë periudën sa cilësohemi të rritur për dashnina. Muna me që mësu këto mësime që me pa tjetër dykosh dhëtë me qenë perfekt për neve dhe që kam na kuptu vetë me syë, nuk kemi nevoj me folë. Po besoj një pjesë madhe që mësohen nga sfidat reale e tjetës, kështu nuk ju vynë shumë as me lezu, që shuajnë shumë herët njëtë që në fakt nuk është teori shumë funksionale. Po për ndryshe, besimet jenë fluide, besimet ndryshojnë. Në mësone, vetë mja gjoa që me ndohet që është kogja rigjide të na, është temperamenti, pjesa tjetër dhe personaliteti ato shtyllat kryesore, pjesa tjetër është diçka që mundet mu përpunu. Na mundemi me perfekcionu vetën tonë çdo ditë. Na shta mund me t'inglu që sharake, po në fakt jetojmë në një botë ku teknologjia është pjesë e pandashme jetës tonë. Edhe sa kështu u lumtu për këtë temë, kujtu filmi Her, në Joaquin Phoenix, ku thotë që ai në fakt dashurohet me një person që nuk ekziston. A mund me pas edhe persona, e di që ka shumë lajme persona që të martohen me kukllën e vet, persona që në fakt materia, qenia njerëzore nuk ekziston.
Që që a më në orë në danjarë në e kohë që njerëzit kanë mu dashuru vetëm në zërin e dikujt, pa qenë person fizik. Tash me që po flasim për filmin hërë, ti e ke po ma shumë se njëherë po besoj nëse hiqë ashtë preferum njëjtë të donë. Oshtë shumë e vërtit ti e beson që mundet me ndodhë fakt që e ndjenë, vetëm duke e po filmin. Ka sajtet caktume ku njerëzit përmes një avatari që nuk duket as pak si ta, për shambull, krijojnë lidhje shumë të gjata edhe raportojnë kënaqëshmëri të nivelit kogja të lartë, virtual. Dhe më thonë, kontakti fizik, pavarësisht sa i rëndësishëm është, po kote fundit po del që nuk qenë ka qash prioritar sa kemi mendu. Njerëzit po mrinë mu dashuru edhe me kriju edhe me raportu kënaqëshmëri në lidhje, pa e pas aspekt prezent kontaktin fizik. Po besoj kjo është diçka e cila pas disa viteve na kemi me kuptu ma mirë në fakt sakt çka po ndodh në këtë aspekt. Shumë herët që të gjikojmë, po besoj. Ende duhen ndoshta me kalu dhe një dekadë dy që kjo më bë tamam, më integru hala më shumë një jetën tonë për me e kuptu, por realisht është e mundshme. Po besoj krejt njohim njerëz që kanë lidhje në distancë, ndoshta asnjëherë nuk janë taku fizikisht, edhe raportojnë që ndjehen dashuruar, edhe nëse ja bën një test, ndoshta ka më dal njëjtë ato vlerat që mundën me matë ndjenje nëse ekziston diçka e tillë, se sa të dikujt që janë fizikisht këtu. Ju jeni terapistë qiftësh? Jëm psikologë që punoj me tritur edhe me qifte, ko pas po. Këtë arsye dhe potencova, cilat janë problemet më ndoja që i kanë qifte të na? Natyrisht nuk guxon që të përmendë shemra, as nuk e kërkoj atë as njëherë, po cilat janë problemet, a është komunikimi, apo është që qiftet rritë ndryshe, individet rritë ndryshe, a ekziston të këta alo kjo koncepti që na duhet veprojmë si një person i tërë, një person i plot dhe jo si dy individ të ndryshëm? Duhem pak me mendu për këso, po një emru si për bashkët i qifteve që i kom taku kote fundit ndështa, është që janë martu shumë të ri. Qka shumë të ri? Janë martu në moshë shumë të ri me zvete. Në cila moshë, sepse ma herët prënë të një martu relativisht të ri, mos flasim apo gjëshërët, po së po ka ata vazhdojnë të funksionojnë, për klasë për gjeneratën e prindërve të me. Po, sepse prindërit tanë nuk kanë pas shumë opcione, do më thonë nuk divorci ka qenë rastet ekstremisht të ralla, edhe kjo është shpigon, për nësë kemi opcione, e kemi vetëm qatë opcion, ndarja nuk është opcion, atër ti fillon mi patë mirat edhe kultivon që ata në një form tjetër, vetë truni ka me fillu me kërku, për me mbjetu ka me kërku me gjithë elementet mirat të që asaj, për me rritë kënaqëshmërinë, do me thonë. Edhe për që ato kanë funksionu martesat ma herët, ndoshta edhe kanë qenë një pjesë e madhe për i tynë, ndoshta kanë qenë shumë të kënaqëshme, shumë të mira. Po tash me këtu zhvillimet e tjera, dhe më thonë në përgjithsi, shkenca po na thotë që na jemi ma shumë gati mu martu pak ma vonë, jo qa qeret, sa ma heret. Sepse, kjo po lidhet me personalitetin. Na, mas moshës 25, dhe 28, 30, po fillojmë, po stabilizuami. Edhe pedim pak më mirë, kush jemi na, edhe pedim pak më mirë që ka këshim dashtë tek një person tjetër. Filimit në zetave, lidhjet që fillojnë atë kohë, janë pak më të rrezikshme. Absolutisht pa lidhjet që mundën me funksionu. Sepse njerëzit mundën realisht mu rritë me interesat të ndryshme. Sepse është mosha e tillë, dinamika e tillë, ku ti ende nuk e ke gjithë vetën tuaj në karjerë, në vizionin tuaj, në ato që ka përton me bo me jetën tuaj. Ka fillimi të tridhjetave, gjasat janë që paka shumë e kini par ideje, qëfar rrugë në vijat të rashë ashtu, përton me marë. Edhe gjasat janë, ta shkjo edhe është diqka që po mbështetet me studime, dhe më thonë gjasat janë që nëse martohemi më vonë, lidhja jonë ka me qenë, martesa ka me qenë ma e qëndrushme, sa nëse martohemi ma herë. Me statistika. Ekziston edhe kjo tjetra që thonë që dashuria e rinis dhe ajzjarë që të ndjenë për një person tjetër të rheqa, nështë kur e këte në racionalitet një 30 vjeqari, nuk janë të barabartë. Formula ndrën, po është ma e menqurë. Formula një 30 vjeqari, me gjasë është ma e menqurë se sa e. Êshtë dashuri më racionale. A unë që dashuri në fakt kur është ashtë racionale. E, këtu kemi të bëjë me kultivimin më ndaj. Gjanat kultivohen, dhe më thonë, lidhja kultivohet, pasioni që e ideja, magjis, ajo e ka qatë afatin kohor, i cili kalon, për shumicën e rasteve, sigurisht mundet me pas në e rast që i mbjetojnë kësaj formule, po ajo kalon, pisa tjetër duhet mu kultivu, mu mbjetu, mu mirëmbajt, se për ndryshë gjasat jonë që ka mu vobek për një kohë jo shumë të gjatë.
Më kujtove një libër të Erik Fromit, The Art of Loving, e thotë që dashnia në fakt është art, edhe do të më mësu edhe më praktiku si krejt artet e tjera. Sikur që shmësojmë edhe praktikojmë me pikturu ose me lujt në piano, ashtu do të më mësu edhe me u dashuru, edhe me dashuru. Më shmësëm. Po t'inglën shumë bukur, shumë poetike. Me siguri ka arsyet e veta pse ka mendu në këtë formë. A ka qifte? Po besoj që ka. Nga frika vetmis që ti mund është me ndje, që nuk ja transmitojnë kur drejt partnerit të të në qka realisht ata dojnë. Të thotë, nuk ja transmitojnë nevojat, nuk ja transmitojnë, do shta një mendim që e kanë, sepse friksojnë që braktisën. Sa është, qëfar presjoni mund me ndje ai person që e ka shumë për thënë, po prap vendos me heshtë. Se ka frikë që ka me qenë vetëm edhe nështë ta nuk mund me adalë vetëm në këtë jetë. Po, e tash kjo në këtë rase se përmende fjallin pasiguri që është një farë, e fjallin kyqe që lidhet kogja shumë me mënyrën e atashimit që prap gjithë shka përna këtë në brapa të prindrit. Di që t'inglën pak kështu freudiane, pak klishe, po në fakt gjithë shka me një farë mënyrë po verifikohet me shumë studime që bazat kryesore na i marrim që aty pjesa tjetër punohet mbi ato. E tash na në mosh, në ka fillimi deri ka mosha 6, dikun po më duket na e krijojmë atashimin përfundimtar. Nis prej muajve të parë kur jemi si foshnjë. Është të më thonë që ajo lidhja që na e krijuar me figurën e parë amrorë ose atrorë, kryesisht është nana ose baba. Në rastet shumë të rralla mundet me qenë një figurë e tretë, po kryesisht janë prindrit figura jonë e parë, përmes cilëve na e shohim botën, përmes çësaj marrëdhënie na e shohim botën. Tash nëse neve nana na bën mundi të sigurt edhe të dashurën, gjithasaj që na dhe botën kemi me pas si një vend i sigurt ku kultivohet dashuria. Mirpo nëse nuk e kemi pas një marrëdhënie të tillë me prindrit, nuk është të thonë që gjithçka përfundon aty edhe gjithçka është je i destinuar, domethënë mos me pa botën si të tillë, se edhe në fazat e më vonshme mundet më kriju një figurë shumë e rëndësishme për neve, një mësuese, një nxënës tjetër, që na ep që atë lloj komforti, edhe na filloj me ndryshu mandej paka shumë perceptimin që e kemi për botën. Tash, nëse na kemi fillu si dveqen me pa botën si vend pasigur që unë nuk marrë dashni, nuk meritoj mjaftu shumë dashni, tjertë mundën me mbraktis, gjësat jonë që na me qëto besime, me qëto ide kemi me ardhe dhe në lidhje. Edhe njëjtë edhe prej partnerit kemi mu friksu që nësë jemi të mjaftu shumë nëse të regojmë vetën tonë reale, mundemi mu braktis, mundemi me qenë dytësore, kështu me ratë, edhe si rjedhoj, do më thonë, mësë me shprej ato që ato qështje që po të mundojnë. Po këtu mandi kemi të bajmë pak edhe me komunikimin edhe me gjanat e tjera, po nuk është kjo qaq rigjide. Po, nuk ka një formullë të sakt. Absolutisht, po nuk është qaq rigjide. Na mundemi mi përmirësu marrëdhëniet, që ta shumë e rëndësi me na me ditë se cili për vete, na mundemi mi përmirësu marrëdhëniet në të cilat jemi. Sigurisht janë limitet edhe janë lidhje që nuk funksionojnë edhe s'duan më funksionua edhe duan më ndërprej, por në një pjesë të madhe, gjanat mundën më përmirësu nëse për një me provojmë ashtu mi bo disa ndryshime edhe mi u përmbajt që atyune. Vecë si një fakt interesant, njëve na duan, me ndohet që na duan rrët 66 dit për me kryu një shprehi të re. 66. A, në kondit me tri janë. Për me qenë ma qëndrushme, me na u përbërëndësu pak ma shumë, edhe më bo si ti parë joni, në bëjën rrëdhë 66 ditë. Qështu këndo, do më thonë, do studime, do gjetje si ma kote fundit, për më përbërëndësu më bo si jona. Tri janë do shta bo si shprehi, po nëse bon mbi 2 muj, që është mbi 2 muj në ora 6, 6 atjen që ajo ka më bo ti parë joti, dhe njerëzit kanë me të njofë që ti keqat. Edhe një i tavlenë edhe për lidhje, do më thonë, na vynë pak me në fillim ndoshta me provu që atë ndryshime bo në mënyrë ma mekanike, po mas një kohë ajo ka më bo shprehje jona. Jo tërkohëm, për thoni, komunikimit, të pajtohëm pa tjetër që jo vetëm në lidhje romantike, po edhe në raportin që kam unë si intervistu, si ajo e intervistuara, është komunikimi, natyrisht qelëse, po sa dim të komunikojmë ne? Sa dim të shprejnë djena? Gjua Shqipa shumë e pasur, ka shumë emra, ka shumë, muj me emru shumë djenja, po prap më duke që jemi pak të cungum vetë na që me emru kënë djenja që i kena.
Po, edhe zakonisht edhe nëse na pyet dikush, do të thonë fjalori është shumë i vobekt, fjalori që e përdorin për me shpjegu ndjenjat. Është mirë, keq, pa lidhje, pak nervoz. Do të thonë fjala nervoz te na i shpjegon minimumi 6 ndjenjat të tjera, po depresiv, që është tu keq përdor, për ndryshe si të absolutisht. E pajtona që kemi fjalë të mjaftueshme, po na nuk është shumë as në kulturën tonë se nisim prej maherët më shprej ndjenjat. Mm-hmm. Tash veç të mendojmë figura teatrore të mahershme, ndoshta edhe gjeneratave tona, që kanë bërë një distancë kogja të madhe me fëmijët e tyre. Tash po flasim para disa viteve, është parë si dopsi. Shpreha ndjenjave është parë si dopsi. Mm-hmm. Saksisht që kjo është fjalia që duhet të më thonë këtë rast. Edhe tash para ndo çka ka kriju ajo në për gjenerata, është bërë dikon ajo. Nuk të ka thonë ty kërkush mos i shprendjenja së dopsi, në është ta. Po ti e ke marrë qatë mesaj në format të ndryshme. Si të mos ndjenjat që jenë të lidhura me pasiguri, me turp, mm-hmm. me faj, me që munden me të vendosën ai pozit që e ma i cënushëm, e kështu me radhë. Kështu që na nuk jemi të mësum në përgjithsi. Po edhe kjo është diçka që mundemi me ndryshu. Kjo është veç shpjegimi pse nuk flasim për ndjenjat. Mm-hmm. Veç e shpjegon arsyen pse. Pjesën tjetër na e kemi në kontrol, mande. Ne e dim që kanë qenë babalart ata cilët janë kanë më të sforcum që mi shprej ndjenjat të tëne. Po, nëse muj me ba një dalem mes grave dhe burrave, kush ndjet më i qetë me vetëm e najtë vetë, burrat apo gratë? Apo nuk mund me bani ndarje gjinore. Po thamë për shkak të bagajit social që e kanë gratë cilat janë beqare në një mosh pak më mbi të 30-a, po thamë kështu. Kurse një burë që është beqare në atë mosh është okej, është në regullaj. Burë mundet me gjithë dikur dikan. Po, tash nëse plasim vesi për shtypje e përgjithshme, tash mënyra që të e shpjegove. Ndoshta për gratë në këtë grup mosh, presioni mundet me qenë më i madh. Po ndoshta pas një kohe, po besoj ky presion mundet me qenë edhe i balancuar për të dy anët, sepse edhe nëse është një burr rreth 40 vjet në Kosovë që është hala single, gjithas aty që të tjerët kanë me ushtruar një par presioni, një par ushtru pyetje që nuk janë hiç të përshtatshme kështu me radhë, paralel edhe me vajzën. Po do më thonë në kontekstin tonë një vajzë e cila nuk është e martume, gjasë atë jenë që ka mu paragjyku pak ma shumë. Mm-hmm. Në kuptimin që ka mu pa si gjuna ose viktim që është komplet irrelevante, absolutisht, po gjasë atë jenë që ka mi marë që të loj emërtime, do më thonë, kanë mi unvesh dikon për rreth saj, ashtu. A më sa mujnë me ndiku që të presionit sociale që a me bo kompromis, edhe me gjithë dikon vetëm për hirë të së gjithëri dikon. Jo veç ajo, të gjithë njerëzit, të cilët kanë frikë nga vetmia, gjithë atë janë që kanë me mu pajtu me ma pak prej një lidhje, se sa që ka munden realisht me mri. Dëmë thëmë, frika prej vetmis, frika për mos me qenë vetëm, mundet neve me nëndzit mu pajtu me kushte shumë minimale, se sa që për ty janë, në kuptimin kriteret që ti kishe dashtë mi gjithë të një person. Dhe kjo po besoj shkon paralel për krejt njerëzit. E potencove e zisa herë që është një dëshire se cili që e kemi me nejt me persona tjerë, me u dëshiru dhe me i dëshiru këta persona. Po sa është konsumu se nëse ndjekim vetëm këtë dëshirë, në vetëm këtë dëshirë të brashme që unë me u dash nga tjertë. Ajo i bjen që ki nevoj pak më shumë për vëmendja, po? Në kuptimin nëse e lypim... Jo, do mos dëshmërisht vëmendje në kuptimin klasik të fjallës, po... Kur hynë në një dhomë, do shta dënë që më u dash nga dikush, ose në relacionit që e ki qoft me familjen, qoft me partneri, qoft me meqt, me ndjeja dashnin për i tëne. Sa është konsumu se kjo nevoja që tërkohen më u dash për dikujt? Po, që kjo nevoj në princip është pak disfunksionale. Mm. E dëmë thonë, është diçka e cila duhet mu përpunu, pak mu shiku, pse po vjen, qka është mbet e zbraz të mrena që po ka nevoj mu plesu në qitë formë. Dëmë thonë, nuk duhet me qenë në kërkim posesiv të vëmendjes të tjetërit. Është diçka e cila rrjedh natyrshëm në marrëdhëniet njerëzore. Sigurisht jo gjithmonë, edhe jo gjithmonë kur na dojmë. Mirë po, një nevojë e tillë, tash pe kuptoj domethënë sakt për çka e ki fjalën, një nevojë e tillë është një
alarm për me shiku çka po qëndron mbrapa asaj. Nuk e kemi, do të thonë, natyrshëm, nuk ish dash me pas një nevojë të tillë deri në atë nivel. Po për persona caktum, po në rrethana caktume, po ju gjithmonë dhe pothuajse në secilën situatë. Andaj edhe shumë aspekte pa u diskutu, po në falenderoj shumë Liria që ke gjetë kohën edhe ke nda një temë cilën për një me mu më intereson shumë si dënik në rend të pare dhe si dënik gazetare, prandaj unë kisha dashur me ftu prap edhe me diskutu në aspektin jo vetëm në romantik, po edhe në aspektin me vetën në rend të pare edhe me antarët e familjes ose edhe me miqt. Po, falenderoj shumë edhe që përftesën, e besoj shimi prap. Faleminderit. Pas bisedës me psikologën e cila është gjithashtu e psikologe qiftësh, zonjën Lirie Lokaj, tash e kemi anën më humane të gjithë temës. E ftuara ime radhës është zonja Arba Gramo, e cila është ndarë nga bashkëshorti pas shumë viteve bashkëjetesë, por tani ajo ka shprehur që është e lumtur me veten në rend të parë. Prandaj kam kënaqësinë që ta zhvillojmë një intervistë së bashku me zonjën Gramo. Përshëndetje. Përshëndetje Donika. Përshëndetje Arba. Me shumë kënaqësi. Unë du me njësë ndoshta me pyetje ma drejt për drejt së mundshme, po është pyetja që ti faktikisht e ke bërë në rrjetin tënë social në Instagram. A mundesh me gjetë lumturinë individuale pa qenë me dikën krah? Është pa tjetër që po, vetëm që është shumë e vështirë sot e kësaj dite që kjo të ndodhi. Për shumë arsye, së pari mendoj unë më rëndësishme është që ne jemi mësuar që të vegjël, që kur jemi rritur dhe ambienti që na rrethonte dhe që na rrethon akoma, me idenë që neve duhet pa tjetër të gjejmë një person tjetër për të kaluar jetën, për të krijuar familje, e për shumë gjëra të tjera. Pra gjithmonë të qenit individ vetëm gjatë jetës tonë, nuk është parë si një arritje për kundrasti, si një dobësi, si një problem që mund të kesh me veten apo me të tjerët, diçka që shoqëria nuk e pëlqen. Dhe ndaj jemi rritur me këtë idenë që duhet se zbën të kemi një partner në krah. Dhe duke qenë akoma në ndikimin e kësaj, edhe sot e kësaj ditet, pak të mëtu në Shqipëri ku jam unë, Tiranë, është vlen akoma e njëjti mendim, që duhet po e patjetër të gjej dikë. Edhe mua vazhdimisht më thuhet tani, po kur do gjesh dikë, po nuk e gjetur asnjë, po si nuk e gjetur asnjë, po shkohet jeta vetëm, po si do bësh kur të plakesh etj etj. Unë realisht pas shumë kohësh të jetuarin vetëm, edhe unë pas divorcit tim e pata jashtëzakonisht shumë të vështirë, por pas shumë kohësh, realisht jam e sigurt kur e them që po, ti mund të jesh e lumtur vetëm, dhe vetëm atëherë, nëse ti përfshihesh në një marrëdhënie me një partner, vetëm atëherë ajo marrëdhënie do jetë ashtu siç duhet jetë. Nuk mund të kërkosh lumturinë ta gjesh në marrëdhënie nga personi tjetër. Është çmenduri, si e kemi besuar që të vëjë këtë. Zonja Gramo, e keni thonë edhe në rrjetin tënd social që vetëm një ditë je zgjuar dhe ke kuptuar që je lumtur. Unë e kuptoj që është proces. Do të thotë nuk është që zgjohesh një ditë të bukur edhe je lumtur me veten. A e kujton fillimet e këtij procesi? Çish si ishte fillimi i këtij procesi në të mësuarit e të qenit vetëm? Nuk do të thonë ajo që unë kam bërë ka qënë që në mënyrë të vazhdushme kam vizualizuar, në mundjen time e kam parë veten të lumtur edhe nëse nuk do gjeja dikënd tjetër. Basi isha mësuar prej shumë vitesh me ish bashkëshortin tim, pra e me lidhur që fëmijë dhe jetuam shumë vjet bashkë. Shtu që te unë ishte edhe elementi i të qënë i varur nga jeta me dikë tjetër. Mendoj më të letë më të kena ta që, dhe këtë ja them për shëmbull fëmijëve të mi sot, që është e mira që të mos jetoni shpejt me një partner, është e mira të jetoni ca kohë vetëm për të qënë të sigurt dhe të lumtur me vetën së pari dhe pastaj të gjeni dikë tjetër. Por unë për vetën time kam bërë vetëm vizualizimin, pra në mendje e kisha që kjo gjë duhet të jetë kështu, se nuk më bënte sens që duhet patjetër të kem dikon në krah. Dhe përtaj, avash avash me meditimin, më kanë ndihmuar shumë meditimi, unë kam medituar dhe meditoj akoma kur kam mundësi. Jam edhe një njeri që besoj, nuk jam fetare, por besoj. Dhe të gjitha këto gjëra bashkë dhe të mos haruarit që
nuk neve në fund të fundit në jetë nuk vim as dyshe as treshe, ne vim vetëm. Absolutisht. Që nuk ka se si tjetat mos jetë e lumtur vetëm në çështjen në veten tonë. Dhe gjithsesam, këto kanë qenë fillime, dhe pastaj gradualisht un kam punuar me veten time me fjali të vogla afirmuese për këtë njëjtën gjë ditë pas dite, dhe derisa më në fund erdhi. Arba, je lidh shumë herët me ish bashkëshortin tënd. E natyrisht që unë nuk e vë asnjë pik në dyshim që e keni dashëm dhe jeni dashëm si qift. Pa tjetër. Kjo lloj, do shta mini depresioni për cilin ti ke thënë që e ke ndjerë pas ndarjes nga bashkëshorti, ka qenë për shkak të dashurisë së madhe që e ke ndjerë për të, apo për shkak të frikës se do jetosh vetëm? Atëre, Donika, është në fakt zhgënjimi nga diçka. Unë them, kur e shpjegoj, ose kur shpjegoja në fillim shoqeve, apo të afërmve të mi, thosha, e keni parasysh mëngjesin kur ti çohesh në një ditë vere, ose ti e di që dielli do lindi, dhe për mua, ishte bashkëshorti im, ishte pikërisht kjo gjëja, që në qoftë ai dielli nuk lind, ti pastaj nuk di nga çkosh, ti thua pritse, unë e di që dielli lind në mëngjes. Dhe për mua ishte po kaq e sigurt marrëdhënia që kisha me të. Nuk kisha menduar kurrë, sepse jam rritur që fëmijë dhe me idenë që edhe prindërit e mi kanë qenë bashkë gjithmonë e tjera e tjera. Kështu kanë qenë familjet në Shqipëri në përgjithësi, në fakt divorci nuk ka qenë një opsion më parë. Dhe supozoje që me këtë person që ti je, me këtë do jesh gjithjetën tënde, aq më tepër që unë isha shumë e dashuruar që vogël me të. Dhe ishte zhgënjimi i madh nga diçka, pra që nuk e kisha menduar kurrë që mund të ndodhte. Pastaj pasuan një sërë gjërash të tjera me procesin e ri, procesin, do të thëmë procesin pas divorcit, ishte të bënte me një sërë, me një jetë tjetër, me një jetë të cilën nuk e njihja më parë. Pra të qënit vetëm gjithë, ishte një nga këto dhe ishte shumë rëndësishme, unë nuk flija do të vetëm natër më parë, ndërse tani jam nga to që realisht duhet jam vetëm, dhe shumë gjërat të tjera, ishte problemi, letemi, ajo është përndjeva si femër, pasi divorci ndodhi për shkak një tradhtie. Arba, duan dalim këtu pak. Shumë gjërë ndodhin pas divorcit. Duan dalim këtu pak. Qoft një lidhje shumë vjeqare, qoft një martesë, kur përfundon për shkak të një gruaja tjetër, ose të një burri tjetër, nëse është tradhtia që e bën gruaja, a e vën dyshim edhe vlerat e tua si grua, në sensin që a jam e bukur mjaftushëm, a jam... E vë shumë. Jashtë zakonisht, dhe të gënjeja në që se do thosha jo, nuk e kam probleme tjera tjera. Jo, e kisha shumë problem, të them të drejtë. Më është dashur disa kohë që të thjesht të provoja vete sërish, që dhe unë isha e pëlqyer. Pra ishte dilema në sa e bukur, sa e mirë, sa atraktive, tërheqëse, sa sensuale, sa femërore, isha unë si femër. Kjo është një nga gjërat që ndodh, dhe është, unë mendoj që është normale që ndodh, nuk më duket diçka që as duhet ta fshijmë, as duhet të themi të kundër të nëse, ka sens. Në ndodh, sepse jemi shumë njerëzore. A mund të themi, Arba, që ke fillu me rigjet vetën pikrish kur je ndodh, sa do të që mund të tingloj ironike me thonë, po mendoj, ka qenë do shta momenti i parë kur ke qenë vetëm. Dojka, kemi është zakonisht shumë të drejtë, sa doj që ironike duket dhe unë e kam mënduar dhe kam thonë, vërtet, do me thënë, unë mund kisha qenë shumë e lumtur, po kisha qenë me të. Por një lumturi e tila ishte, sepse unë isha e pa ditur, ndaj asaj që mund të isha pa ish bashkëshortin tim. Tani që më është dhe mundësia e të vërtet me shumë dhimbje, me shumë gjëra që kanë ndodhur, për cilat disa prej tyre asnjë nuk jam krenare, që kanë ndodhur mbas divorcit, por ama ato më kanë mësuar mua të një ardhmën, të një jetën në një këndvështrim tjetër, të vlerësoj çdo gjë nga një këndvështrim tjetër dhe të jem e lumtur vetëm, kështu që po flisnim pak përpara. Kështu që ke shumë të drejtë që është ashtu. Sado ironike duket, por është e vërtetë. Për këtë arsye edhe të pyta, ju thatë edhe vetë, do shta gjithë edhe këta që jemi në studio dhe prapa kamerës, e kam pas një lidhje në jetën e tyre ku ja ka vënë gjitha shpresat, gjithë ëndrat tek ai personi tjetër. E në momentin kur përfundon, ndihesh i vetmum. Tani Arba, a do e bën të njëjtën gjë me një person tjetër? Jo, të njëjtën gjë absolutisht jo. Pra, jo,
unë nuk e di se si mund të ishte një marrëdhënie me një person tjetër, thashti. Sigurisht nuk do ishte njësoj si ajo, këtë e them të sigurt, është pak, por është shumë e sigurt kjo. Ndërsa se si do ishte, nuk e di, por e di shumë mirë që unë do isha unë dhe ai personi tjetër duhet të mendonte dhe ta shikonte të qenit në një marrëdhënie po njësoj si unë. Por do bëja marrëdhënien e gjatë, domethënë më pëlqen marrëdhëniet e gjata, më pëlqen edhe martesa, nëse të dyja palët duan të njëjtën gjë dhe i mendojnë gjërat njësoj. Kjo është shumë e rëndësishme. Pra, të njëjtën gjë që kisha në asnjë mënyrë nuk e bëj dot më dhe të dua unë sepse nuk jam më unë ajo që kam qenë para 20 vitesh. Jo, pyeta në sensin që të ngjashme me shumë dëshirë. Pyeta në sensin që ti vësh shpresa tek dikush tjetër, edhe të mos e shohësh jetën më pa të. Jo, absolutisht, do nika mendoj edhe një gjë tjetër që edhe nëse dikush tjetër i bësh shpresa te neve. Absolutisht. Është presion shumë i madh për personin tjetër, sepse ti do që ky personi të japi ty lumturin. Pra, edhe nëse dikush do i bante shpresat te unë, do lidhet me mua që tani kjo do më bëj të lumtur, se është për mua presion shumë i madh. Unë nuk jetoj për të bërë për të lumtur askënd. Unë jam e lumtur vetë dhe të dy së bashku mund gjithashtu të japim njëri tjetrit çika lumturie, por nuk mund të jetë përgjegjësia ime të bëj të lumtur dikë. Sepse është përgjegjësi shumë e madhe dhe nuk duhet të drejtë as për personin tjetër. Është një barë shumë e madhe me mbajnë bisupe në rast që dhe dikush tjetër i vë gjitha shpresat ëndrat edhe jetën e to edhe lumëturin e ti ose të saj tek ne. Po, shumë ndoj. Arba, një pytje, tash, cila është gjysma tjetër e Arbës? Për momente. Arba tjetër, unë jam prap. Qka ka Arba, që tash? Gjysëm tjetër më. Qka ka Arba tash që nuk e ka pas para 10 vjetë, para se të divorcoj? Diçka, një hobi të ri, e përmende meditimin, ndoshta ke edhe një hobi tjetër të ri, cilin ndoshta Arba para 10 vjetë nuk e ka imaginu asnjëherë. Unë qëndroj, shpenzoj shumë kohë me veten. Dhe nuk e di nëse e quhet hobi, pasi hobi është kjo fjala e kohëve moderne. Pajtohet. Por unë di të them që jam gjithmonë, unë di që kam më shumë për të parë, për të kërkuar, për të zbuluar mbi mua, mbi njerëzimin, apo hobi, nëse mund ta quajmë kështu, o pasioni im, ta them më bukur, janë njerëzit, sepse ne jemi kaq të komplikuar, por për mendimin tim kaq të bukur në të njëjtën kohë. Pajtohem. Dhe çdo gjë që ka të bëjë me njerëzit mua më intrigon. Por njerëzit lidhur pastaj edhe me universin, nga mbërpaq shpirtërore, gjëra që ndodhin dhe shumë faleminderit Zotit që dhe kjo ka ndodhur. Dhe të pari të njeriu në një këndvështrim shumë të gjerë, se sa që shikoja përpara, është në bazë pasioni im. Tashmë dhe drejtsa të mbyllësit më përmendja. Arbat, faleminderit shumë që e këndoar rëfimin me neve. Mbi gjitha, të admiroj në aspektin se si e rritë personalisht dhe e ke kuptu që do shta gjysma tjetër është vetë Arba. Është për vetë. Unë ma kështu e mendoj dhe jo e mendoj, po jam e bindur tashmë që është kështu. Faleminderit. Dhe nuk të falenderoj dhe unë shumë për ftesën. Faleminderit, Arba. Gjithë të mirë.